Berisha premtoi krijimin e shërbimit kombëtar të urgjencës së unifikuar dhe dështoi bujshëm në këtë premtim. Dhe madje, pasi të na ketë dëgjuar, me siguri do ta ricikloj përsëri këtë premtim. Shumë kemi bërë, por shumë ka mbetur akoma për të bërë. Shërbimi urgjencës mjekësore është lakuar së tepërmi në këto 8 vite qeverisje, por fatkeqësisht ka mbetur një premtim bosh. Ballafaquar me standardet e botës së zhvilluar, shërbimi urgjencës mjekësore tek ne është në kushte primitive. Mbërrin me vonesë jashtë çdo standardi normal, i paisur keq dhe pa mjetet kryesore të shpëtimit të jetës. Sot shqiptarët vuajnë sepse kanë një shërbim urgjencash mjekësore i cili nuk ofron shërbim në kohën e duhur, duke vënë në rrezik jetën e qytetarëve. Ky shërbim nuk ekziston pothuajse në zonat rurale.